Dhjetra gra dhe vajza janë drejtuar pran kamionit të mamografisë të vendosur në sheshin Skënderbej për të kryer ekzaminimin e mamografisë dhe pap testit falas nga mjekët turq. Mes tyre takon edhe femra të cilat nuk i janë nënshtruar asnjëherë më parë këtyre vizitave. Keni kryer ndonjëherë më përpara pap test ose mamografi? Jo. Pse nuk e keni bërë? Por nga që s'kam pas probleme dhe tani në këtë mosh, mu nevojit. Sa vjeç jeni? Jam 51. Po juve keni kryer më përpara? Ja, unë jam vajz, jam beqare. Se di si bëhet, është tërë e parë që e bëj. Po s'kena po, tarë sa mjeku ti e vajz, nuk e pësa, sa jam pa martu dhe përndaj. Sa vjeç jeni? 26 vjeç. Të tjera femra që kanë kaluar histori personale ose familjare me tumorin në gjik, presin në radhën për vizitat me mjekët e ardhur nga Turqia. Mamografi po, dy herë. Pap test jo. Faktikisht ishim nisë për të spitali qendrë, se kishim një rekomandim për nga mjeku familjes. Atje në asërëllatën jo të iri ju, jo të i vjetri. Erdhëm këtu e patëm që ishte edhe për pap test edhe erdhëm një mundësi e jona. Më ka vdek një motër nga kancer i gjirit edhe isha e detyrume nga që e kisha në gjak. Ta bëshim gjithë pjesëtarët e familjes edhe e bata, edhe ndullim e kiste virale. E bëj një herë në vit. Jam operua, kam hek një gjëndër në gjoksin e djathë, jo dhe aqë problematike, po për siguri, për garanci, e dhe gjovan medje dhe erdha. Inshallah pa arrim t'i bëjmë. Pas operacionit keni kryer më vizita? Po si, baj konsulta çdo 3 muaj. Nuk jam keq, po për siguri, po i shërbejmë vetvetes. Kamioni roz i mamografisë do të qëndrojë në shesh edhe për gjatë ditës së enjte. Të gjitha ekzaminimet dhe testet do të dërgohen për të analizuar në Turqi, ndërsa rezultatet do të përcillen brenda 10 ditësh në qendrat shëndetësore të Tiranës.